Në lajme ndër të tjera do të nisin situata kaotike e krijuar me largimin nga trajtimi me ndihmë ekonomike të shumë familjeve që jetojnë në kushte ekstreme të mirëshme është trajtuar sot në prefekturën e Gjirokastrës. Subvencionet e fermerëve ka sjellë në Gjirokastër ministrin e bujqësisë Niko Peleshi në takim me fermerët dhe dhomën e tregtisë. Gjykata e apelit Gjirokastër ka lënë sot në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë në Saran që dënon të akuzuar në jetë Rexhepi me 25 vjet burg. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues të televizionit Kanal 7 jemi në edicionin informativ. Situata kaotike e krijuar me largim nga trajtimi me ndihmë ekonomike të shumë familjeve që jetojnë në kushte ekstreme të mjerimit është trajtuar sot në prefekturën e Gjirokastrës. Prefekti i qarkut të Gjirokastrës ka organizuar një takim informues në lidhje me situatën kaotike pas aplikimit të skemës së re të ndihmës ekonomike. Sipas Aliet, gjitha zyrat e ndihmës sociale të bashkive kanë përpiluar listën e familjeve ku rezulton se rreth 154 familje në qark janë planifikuar si përfituese të fondit 6% të blok ndihmës përveç familjeve fituese nga skema. Magdalena Magdariti, drejtoreshe e drejtorisë rajonale të shërbimit shtetëror pohon shkaqjet e refuzimit nga sistemi elektronik, kanë qenë deklarimet e parregullta apo pikët e pamjaftueshme. Atëherë, shumë shkurt, prefektura Gjirokastër ka 7 bashki dhe 32 njësi administrative me një popullsi gjithë 160 rreth 161.000 banor dhe 42.000 familje. Po them shumë shkurt që të mos ju vonoj. Rreth i TPLN-s në gjithë strukturën e familjeve që kanë ndihmën ekonomike, rreth i TPLN-s dhe një per shumë të madhe, ka 55% të familjeve. Rreth i Formetit 28% të familjeve dhe më pak është Gjirokastra pastaj me 17% të familjeve në strukturën e ndihmës ekonomike. Të dhëna këto me skemën e vjetër deri në dhjetor të vitit 2017. Çfarë ndodhi me skemën e re? Skema vjetër ishte një mënyrë për të paguar familjet nga buxheti i shtetit, e theksoi gjithnjë nga buxheti i shtetit, sepse jepet nëpërmjet shtetit. Dhe skema e re është një sistem. Mendoni dallimin ndërmjet këtyre të dyave, një mënyrë dhe një sistem i integruar me të gjitha sistemet e tjera. Por ishte herë e parë dhe mendoj që do pak kohë derisa kjo skemë të fillojë të funksionoj më mirë, jo se nuk funksionoj. Nga aplikimi në total i familjeve, për cilët administratorët ka marrë gjitha trajnimet e nevojshme, ishin rreth 2000, po bëjmë një marveshje, po heq pjesën kategoritë e familjeve të cilët automatikisht paguen statusin e jetimit, dhe po në vetëm, po fokusohen vetëm të ndihma ekonomike për të mos i rënduar faktet edhe shifrat. Nga 2333 familje që aplikuan, 721 ishin deklarime të rreme, po them në thonjza sepse ishin të pa rregullta, nuk dua t'i rëndoj njerëzit me atë fjalën të rreme apo abuziviste. Do të thotë që s'kishin deklaruar makinën, pensionin e invaliditetit, ndonjë të ardhur apo edhe gjëra të tjera, asete të tjera, automatikisht sistemi i penalizon. Sepse në momentin që ne na vin aplikimet nga administratorët, ne bëjmë një verifikim të kryqëzuar, edhe manual edhe shkresor. Atëherë këto familje automatikisht u përjashtuan dhe ngelën rreth 1800 familje të cilat hynë në sistemin e pikëzimit nga drejtoria regionale e shërbimit social, prej të cilit pastaj doli një rezultat ku vetëm 454 ishin familje fituese dhe pjesa tjetër ishin kategori jo fituese. Ndërkohë, gjatë takimit ka relatuar edhe përfaqësuesit e bashkive të tjera të qarkut, të cilat kanë ngritur problematikat e evidentuara gjatë aplikimit të skemës së re. Në fillimin e kësaj reforme dhe ne pasi union vendosëm një raport të ri me të gjitha drejtoritë, me drejtorinë rajonale të shërbimit social, me zyrën rajonale të punësimit, me spitalin rajonal, pasi kjo reformë lidhej drejt për së drejti dhe me ne. Unë duhet të ngrit disa probleme që për mua janë shqetësuese. Së pari, ne kemi pasur një munges të parje të promocionit dhe të informacionit pikërish për të problematik që në po klasin sot. Nuk ka qenë njohur situata kapilare dhe këtu do të në gjithë rajonin dhe këtu do të përmes një shëmbu që do të japë. Ne kemi në skemën tonë dhe këtë e kemi verifikuar më pas nga dega e tatimeve, Gjirokastrës, nga drejtoria rajonale e tatimeve,
1636 persona të cilat kanë marrë subvencione, kanë marrë ndihmë e tjera e tjera, por që rezultojnë janë persona të cilat kanë NIPT, që do me thënë nga QKR-t dhe nga DGA e datime, dalin persona me NIPT, pra biznes, biznes i vogël i mesëm shumë. Urgjentisht ne bëjmë një ndarje në të tre rrethet gjirokastër përmes TPL-n, që këta të futen me njëherë në skem, pra këta ishin njerëz të cilët bënin evazion fiskal, pra nuk paguonin detyrimet e tyre, dhe kërkonin të përfshiheshin në ndihmë ekonomike, kërkonin të minin subvencione nga shteti në shumë herë. Kushtoj mund t'ja jap dhe listat e tjera e tjera. Së dyti, ne kemi një problem të madh pasi në vitet 94-2003, për shkak nuk duhet të bëj politik, nuk kemi të digitalizuar të gjithë fondin e viteve të punës të qytetarëve shqiptarë. Dhe flas për drejtorinë rajonale tonë, një pjesë e madhe e personave që vinë të marrin shërbim në drejtorinë tonë, qoftë në kemp, qoftë edhe për pensionin, pension parakoshëm, pension suplementar, shoqërore, kështu me radhë, bëhen prej gjykatave tona, ose më sakt janë preja me preferuar e sektorit avokatisë që ekziston. Ndihma ekonomike për familjet pa të ardhur ose me të ardhurat të pamjaftueshme është një pagesë që jepet në formën e një shpërblim mujor në lek, e cila kufizohet në kohë për një periudhë jo më shumë se 5 vjet. Sistemi i ri i pikëzimit elektronik la jashtë kësaj skeme, një numër të madh familjesh, pjesa kryesore të cilëve jetojnë në kushtet e varfërisë ekstreme. Subvencionet e fermerëve ka sjellë në gjirokastër ministrin e bujqësisë Niko Peleshi në një takim me fermerët dhe dhomën e tregtisë. Aplikimin e skemën kombëtare të mbështetjes për fermerët nga 28 shkurti deri në 28 mars solli në Gjirokastër ministrin e bujqësisë Niko Peleshi në një takim me fermerët dhe dhomën e tregtisë së këtij qyteti. Ne kemi shumë nevojë, tha Peleshi, të dalim nga zyra dhe të takojmë realitetin. Por ama 80% e fermerëve që kanë sipas shumë të vogël tokë, nuk ju mjafton dot vetëm bujqësia. Përmes modernizimit, përmes kooperimit, bashkimit, lidhjes me pikat e grumbullimit, mund të disa pishojnë të ardhurat, por përsëri nuk janë mjaftueshme. Duhet që në fshat ne të zhvillojmë edhe aktivitetet tjera të cilat nuk zhvillohen me urdhrin e peshkut apo se kështu do kryeministri apo ministri. Duhet që të ekzistojë brumi, pra duhet të ekzistojë potencial. Por ne e kemi potencial. Ne na ka munguar vetëm një politikë e zgjuar mbështetje për të zhvilluar agroturizmin apo bizneset e tjera në hapsirën rurale. Ani, sot që flasim për të bërë konkretisht, kemi këto mundësi. Nësë kemi kontarën më shtetis, kush investon për të nërtuar një agroturizm? Dhe agroturizm e kemi përkufizuar tani me një vendim këshirë ministrave, quhet një strukturë që ka akomodim të pak të 6 doma dhe maksimumi 30 doma, pra nuk bëhet fjalë për hotele gjigante, ka një restorant, ka një fermë të lidhur me këtë strukturë, me së paku 1 hektar, ose një fermë vektorale me 10 lopa apo 100 dele di, të paketuara së bashku këto, për bëjnë një strukturë që e dragë turizmi që certifikohet nga një komisioni për bashku të Ministrisë të Turizmi dhe Ministrisë Bujqësisë. Ne japim deri në 200 milion lek të vjetra, kur flasim për ato që japim, përdojnë të vjetrat, që të duke edhe për shumë, për edhe për tjerësi në pak, 200 milion lek të vjetra gratë, 50% vlerës së investimit. Për bujtinat, pra të pali dhërë me i ferë, mi apërë dhe 150 milion lek të vjetra. Kemi, basët gjithë e diri, po po i ledzoj, kemi shumë fshatra që janë pjesë artës i qënë fshatrave. Kemi Doksatin, Zhulatin, Antigonen, Lazaratin, Redadrati, Potisha, Gjirokastra, dimo një agroturizm në Redadrat do bëja, se është bravë ndërkomtarë. Libova e Siprme, Nepravishta, Mipica, Peshtani, Kalivaci, Kosina, Leusa, Malqova dhe Sotira. Këto të pshatrat, artë si që në qatrë. Në këto pshatra, kush për këtë dojë investime, ka i mështetet posashme, si që ta është, dhe në kështë një lekë, plus edhe masat e tjera për për të pështetu të punishtë e prodhimit produkteve tipike. Edhe kjo është një temë jashtëzakonisht, një fushë jashtëzakonisht interesante për biznesin. Mundojmë të flasim me gjuhë biznesi, sepse në këtë ambient jemi këtu.
Pra, produktet tipike shqiptare, kjo zonë shumë e pasur me to, janë shumë të kuara së mos nga vizitorët, ju e dini më mirë se unë, jetoni në një vend turistik, gjitha da i vinë, qofshin tuaj, po edhe shqiptar, kërkojnë prodhojnë djathin e zonës, rakin e zonës, reçelin e zonës, verën e tjera. Ndërsa për deputetin e Gjirokastës Blendi Çuçi ka nisur një dimension krejt tjetër i subvencioneve në bujqësi, e sidomos me çelin e negociata me BE-n, tha ai, shumë gjëra do të ndryshojnë. Ministrin e bujqësisë dhe treta, sepse ndodhemi përpara një momenti si po themi vend, pra si Shqipëri, në një moment të ri ku do filloj një dimension krejt tjetër përsa i përket subvencioneve që Shqipëria do marri në bujqësi për shkak të fazës tjetër të rëndësishme që po kalon Shqipëria në raport me Europën të asaj të marrjes së statusit të marrjes së çelës së negociatave. Dhe kjo do shoqërohet gjithmonë më tepër dhe në çdo hap që ne do bëjmë në raport me Europën, vëmendja ose nga vëmendjet kryesore pa diskutim që do ketë bujqësi. Ndërsa organizatori i këtij takimi, kreu i dhomës së tregtisë së Gjirokastës, Maksi Hoxha, tha se problemet në agroturizëm në këtë zonë janë të shumta. Një pikë e fortë që zhvillohet dita të ditës brenda vetë bujqësore është agroturizmi. Për fat keq, në rajonin tonë dhe pse në tradit dhe në afyr shumë të bukur, kjo mungon, ose edhe ato që janë pak janë pashvilluara. Duke patur parasysh Gjirokastra, si qyteti UNESCO-s, ka marrë një zhvillim shumë të madh turizmi, kulturor, e ndërthurur me këtë agroturizmi, do ishte një ofërmi i zhvillimi i turizmit dhe do shoheshin vizitorë, të vuajnë edhe të asë. Në rajonin tonë për shumë në mungon një poposhtëtës e porqës, në mungon një darë apo një voskopoj. E kemi natyrën, i kemi mundësi, por nuk kemi këto zhvillime në fushën e agroturizmit. Gjykata apel Gjirokastër ka lënë sot në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë Saran që dënon të akuzuarin Ajet Rexhep me 25 vjet burg, seanca shoqëruar me mjaft tensione. Gjykata apelit Gjirokastër ka lënë sot në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë Saran që dënon të akuzuarin Ajet Rexhepi me 25 vjet për akuzën e vrasjes së pajtim Sheut, ngjarje ndodhur 2 vite më parë. Vendimi i gjykatës shoqëruar me debate verbale mes familjarëve të dy palëve që ka kaluar në ofendimin ndaj njëri tjetrit. Bashkëshortja e viktimës ka humbur ndjenjat pas dhënies së vendimit nga gjykata, ndërsa familjarët e akuzuar kanë provokuar anëtarët e familjes së viktimës. Mirela Sheu kërkon mbrojtje nga shteti pasi ndjehet e kërcënuar për jetën e vet dhe të vajzave të saj. Nuk e pritëm hiç mirë, thua jemi për drejtësia sot vendosi. Ashtu thua. Gjykimin e autorit të veprës më të rëndomt për humbjen e jetës të bashortit tim, për njeriu ton më të dashur. Gjykata vendosi dhe shpalli fajtor një kriminal, por unë në këtë moment dhe në këtë rast i bëj thirrje shtetit të më japi mbrojtje mua dhe vajzave të mia, sepse ngjela me tre jetime në mes të fshatit,
dhe ndihem e kërcënuar gjatë. Po ju e shikoni çfarë kërcënime. Këtyre 2 vjetëve kam pasur kërcënime, kam bërë kallëzime. Dua drejtësia dhe shteti të më japin mbrojtje mua dhe fëmijëve të mi. Drejtësia sot vendosi për një kriminal pavarësisht. Neve nuk ishte për mua aq lihet me atë vendim. 25 janë, 25 vjet. Por bashorti tim nuk e meritonte. Meritonte që të varej ai kriminal që bëri këtë që bëri. Avokati mbrojtësit paditur Xhepi ka hedhur akuza ndaj gjykatës së trupës gjykuese të apel duke konsideruar vendimin të padrejtë dhe shkelje flagrante të ligjit. Papritmas sot në Gjirokastër u shpall vendimi nga gjykata e apelit Gjirokastër ku u lan fuqi vendimi gjykatës shkallës Part Sarandës për shtetasin Ajetër Xhep. Unë këtu nga Gjirokastra i bëj apel prokurorës së përgjithshme trupit Shqipërisë zonës Ardamark. Dy kryetareve të vettingut zonës Natasha Mulo dhe kryeministit të Shqipërisë, ministës së drejtësisë, presidentit të Republikës, të hapin më njëherë një proces për të verifikuar gjithlishmërinë e vendimit që sot dha gjykata e apelit në Gjirokastër. Për sot gjyqtari i çështjes Tomor Shkreli ka varrosur përfundimisht drejtësinë. Me dashje apo pa dashje është punë e tij. Unë kam një kasetë që me datën 30 janar të këtij viti, emisioni Stop i televizionit Klan i e pasqyron punën e gjyqtarit Tomor Shkreli ku në vitin 2009 rrëzon përfundimisht një vendim gjykatës apelit për një aksident tu në Gjirokastër dhe autorin që mori jetën dytë pafajshmeve i ka xhirri pafajshëm. Është kaseta e CD-a e emisionit Stop e datës 30 janar dhe këtë do t'ja paraqes komisionit vettingut dhe i bëjnë thirrje prokurorës së përgjithshme të Shqipërisë. Ktu nga Gjirokastra këtë kasetë të hapin emisionin Stop të datës 30 nëndorë për të verifikuar se kush është Tomor Shkreli. Përfundimisht ai ka avu vulën varrosjes drejtësisë në Shqipëri në një kohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Komuniteti Ndërkombëtar, Bashkimi Evropian po investojnë fuqishëm për të bënë një reformë në drejtësi. Sot ka mbisundua palishmëria në Gjirokastër, sot ka mbisundua drejtësia e kalbur që po ik, sot ka mbisundua në Gjirokastër drejtësia e plepave të Durrësit, e gjyqtarëve dhe prokurorëve 6 mujor. Dhe njëherë nga Gjirokastra, i bëj thirrje kryeministrit, i bëj thirrje kryeprokurorës përgjithshme, të hapin më njëherë këtë një procedim për të verifikuar palishmërinë e vendimit që sot ka lanë Tomor Shkreli. Dhe e akuzoj drejt për së drejti nga Gjirokastra këtë gjyqtar që me qëllim të caktuar zvarriti 2 orë pa lënë vendimin vetëm për lanë vendimin në fuqi. Dhe e fundit i kërkoj dhe njerë prokurorës përgjithshme të verifikojnë të gjitha thirrjet telefonike që gjyqtari Tomor Shkreli ka bërë sot me telefonin e tij nga ora 8 e mëngjesit deri në orën që unë po jap intervistën. Faleminderit. 51 vjeçari Ajetër Xhepi, një ish polic i komunës Zaru, akuzuar si autori i vrasjes së 44 vjeçar Pajtim Sheu me të cilin kishte lidhje familjare të afërta, po për shkak të konflikte personale nuk flisin prej kohësh. Mbrëmjen e 13 shkurtit Pajtim Sheu, babai i 3 fëmijëve, doli nga shtëpia për të ndihmuar mikun e tij, të cilin po i vide lokali. 44 vjeçari mbeti i vrarë me një plumb në fytyrë. Autori i krimit në fshatin Shkallë të Konisportit cilësuar fëmijë tyre Ajetër Xhepi, akuzuar për vrasje nga pakujdesia. Prova më e fortë e akuzës ka qenë fakti që në duart të akuzuar Xhepi u gjetën gjurmë baruti, ndërkohë që në vendngjarje nuk është gjetur armë krimi dhe gëzoja, fakte që shfrytëzuara nga mbrojtja. Përqendrohemi këto momente në zhvillim më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Vinë ndenjë nga nuk priten masat e para për kufizim në arve në Shëba. Dypre supermarkete më të mëdha në vend lajmëruar kufizimet e re në shitin e arve pas masakës në gjimnazin në Florida, që kushtohet në 17 njerëzve. Dick Sporting Goods, kompanie që ka më shumë se 600 dyqane, tha se nuk do të shesë më push gjysën automatike dhe se mbështet reformat për armët. Në të njëjtën kuadër, kompanie Walmart tha se nuk do të shesë arma apo municioni askujt në 21 vjeç. Lajmërimet e dy kompanive u bën ndërsa nxënës të gjimnazit Major Storm and Douglas u kthyen në bankat e shkollës. Psikologët shumë ishin të pranin ndërsa nxënësit mësues të u kthyen në shkollë 2 javë pas një nxënësi përjashtuar vreu 17 njerëz në shkollë. Pas mastrakut u shtua dhe më shumë presion mbi politikanët amerikan që veprojnë për të kontrolluar armët, sidomos rënsy presioni ndaj korporatës që shkëpuzin lidhje me shoqatat e fuqishme kombëtare të armëve. Walmart si më i madhi armë në SBA tha se do të heqet nga inventari i saj armët luftarake automatike, duke theksuar se ka detyrimin që të jetë një shit si përgjeshëm armër zjarri. Në të njëjtin kuadër, kompania Dick Sporting Goods, duke referuar nxënësit e gjimnazit Marion Stroger Douglas, tha se zërat e tyre janë
zhvilluar dhe po sjell ndryshime. Kompania tha se nuk do të shes arma automatike, nuk do të shes arma skujt në 21 vjeç dhe gjithashtu nuk do të shes sëmurë karkator të mëdhenj. Kompania shtoi se do të respektojë amendamentin e dytë kushtetutës që garanton të drejtën për të mbajtur armë, por thekson se dhuna ndaj armëve në SBA është një epidemi që ka marrë jetën e shumë njerëzve. Hobbing, si drejtoresha e komunikimit në shtëpinë e Bardhë dhe njëra prej këshilltarëve më jetgjatë të presidentit Trump, ka njoftuar se do të rriqet, lajmi konfirmon nga administrata Trump. Ish modela 29 vjeçare ka qenë krahat president amerikan prej vitesh, raportohet duke thënë kolegëve se mendon se kishte përmbush gjithçka mundin detyrën e saj në shtëpinë e Bardhë. Nuk kanë fjalë për të shprehur siç duhet me njëjën time për presidentin Trump, i uroi presidentit administratës të gjithë të mirat, teksa i udhëheq vendin ton. Shkruan një deklaratë shpërndarë në shtëpinë e Bardhë, ku nuk thotë gjithsesi se çfarë ka planifikuar të bëjë në të ardhmen. Njoftimi i saj sa vjen një ditë pasi ajo refuzoi të përgjigjej sërpyetjes gjatë një pafaqime të ushtrisë dhomës përfaqësuese për çështjen e ndryshuesve në zgjedhje. Më gjatë këtij muaji u përfshi në vorbullën që rrethoi ish sekretarin e stafit Robby Porter, në të cilin ajo kishte një marrëdhënie, por dhe ky e fundi dha dorëheqjen pas pretendimit për abuzime fizike dhe verbale nga dy ish bashkëshortet e saj. Gjithfusha zgjedhore Hinks shërbeosi sekretare për shtypin. Ajo mori detyrën e kreut të komunikimit në shtëpinë e Bardhë gjatë muajit gusht të vitit kaluar, pas kërkimit të papritur të Anthony Starmanucci. Hop është një njeri mrekullueshëm dhe ka bërë një punë të madhe gjatë 3 viteve të fundit. Do të mungoj pranimin e saj, por e kuptova plotësisht kur më kërkoi të ndjek një tjetër drejtim, shkon Trump në deklaratë kushtuar asaj. I ftohti siberiani përplasur mbi Europë në dalje të dimrit ka marrë jetën deri tani 24 njerëzish në kontinentin e vjetër. Paktën në vdekje raportojnë Poloni, 4 në Francë, 5 në Lituani, 3 në Republikën Çeke, 2 në Rumani dhe 1 pas 3 në Itali. Në mesin viktimave të ftohtit acart është edhe një moshuar franceze e cila u gjet pa jetë përpara dyert të azil ku qëndronte, si dhe një 83 vjeçare rumune që dërgje mes rrugëve dhe mbuluar nga bora. I mbështetur quhetur prej media britanike si bisha nga lindja sistemi studive dimërore solliera të forta rreshtë dendura të bore akull në rrugë. Rënia ndeshjet me që gjatë natës bërë që udhëtarë në pjesë të ndryshme të Europës përballen me kushtet e të vështira të qarkullimit. Problemet nuk nga kursyra slinjat e kurullore, si të mos mafton dhe vala e pare të ftohtit, Spanja u desh të përballen me një front të dytë ngricash që mbulli kaoset dhe detyroi shpallën e emergjencës nga borën pak të 20 provinca. Situasha e ndër në arshqetësimin ndaj autoritetet i kanë nxitur banorët të shmangin rrugët e konsideruara të domosdoshme. Në rastet kur janë vërtet detyrueshme të marrin makinën, ata këshillojnë të mbajnë me vete batanie, pije të ngrohta ndërsa të tjerëve, nëse mundet, nuk kërkohet të hedhin një sy fqinje të moshuar për të verifikuar gjendjen e tyre. Mafia italiane Slovaki, tentakula e saj mbrin deri në politikë. Ky është kapitulli i artikujt të fundit të papërfunduar investigativ të gazetarit Jan Kuzhak, i publikuar mes tandë kësaj të mërkurë vetëm në faqen e internet të medias ku punonte aktualisht, por në mënyrë simbolike dhe nga një serë medias të tjera. Reporteri investigativ të vëriri në moshë si dhe partnerja e tij Martina Kurzinova u gjendën vranë në shtëpinë e tyre gjatë së dielës në atë që shënon vrasjen e parë të një gazetari histori në Slovakisë. Sulm për cilin policia thotë se është kthyer në vrasje me pagesë e ka lënë vendin tërësisht të shokuar. Artikulli i fundit Kuzhak i publikuar pas dekës dyson lidhje mes mafisë italiane dhe figurat e për të larta politike pranë kryeministit slovak Robert Fico. Titulli i këtij artikulli shoqërohet me një foto të vogël me ngjyrat e autorit, ndërsa një version më i madh këtë herë bardhëzi gjendet në krye të faqes së internetit. Kuzhak pretendon se biznesmen italian që kishin lidhje me sindikatën kalabreze të krimit të organizuar në Greta kishin hedhur rënë në Slovaki lidore dhe kanë përvetësuar prej vitesh fonde të BE-s për të rajon relativisht të varfër në kufi me Ukrainën. Tabura, thot gazetari, kanë siguruar lidhje biznesi me zyrtarët e lartë për fshirje një shumë të afër me kryeministrin. Një prej këtyre persona ish modeli e famshme Maria Troska. Ishte deri ditën e mërkurë kryekëshilltar shtetëror i kryeministrit, ndërsa një tjetër ish bosi i Troskovës William Zana ka kryesuar Këshillin Kombëtar të Sigurisë së Slovakisë. Duke le pas zhvillime nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacion në vend. Ndryshon sërish skema e maturës shtetërore, vitin tjetër maturant do t'i japin një provim më pak. Ndryshon skema e maturës shtetërore për vitin shkollor 2019, përmes një udhëzim të firmosur në datën 14 shkurt të këtij viti, Ministria e Arsimit njofton se vitin që vjen maturant do të zhvillohen vetëm një provim me zgjedhje, jo më dy, siç ka ndodhur që nga 2006, kur sistemin e mesëm arsimor u aplikua për herë të parë testim përmes parimit merit preferencë. Pra maturantët e vitit 2019 do t'i japin dy provime detyruar, njësoj si praktika klasike maturës që janë gjuhë për letërsia dhe matematika dhe një provim me zgjedhje që mund të jetë ndryshme për çdo kandidat. Sipas këtij udhëzimi lëndët me zgjedhje që mund të zgjidhni maturant janë kimi, biologji, fizik, histori, gjeografi, qytetari, filozofi, sociologji dhe ekonomi. Për të parë Ministria e Arsimit thotë se vitin e ardhshëm shkollor maturantët kanë të drejtë të zgjidhin cilët do nga 8 degët, por dhe nëse nuk e kanë zhvilluar si lëndë gjatë 3 viteve të shkollës së mesme. Për udhëzim parashikon dhe një risi tjetër për ish maturantët, kështu që ata që kishin ndërmend të testoheshin këtë vit mund të presin vitin e ardhshëm pasi mbetën në dy provime me zgjedhje. Udhëzimi
në rim mund të japin vetëm një provim 2019-ën, edhe ata që kanë marrë notën 4 në 3 provime nga zgjedhja që kanë zgjedhur dikur mund të japin vetëm 2 provime dhe të quhen kalues. Në çdo rast në 2019 kandidatët për student do të testohen për një provim më pak. Ndërkohë Ministria e Arsimit ka gati dhe udhëzim për datat e provimit matur shtetërore për këtë vit. Gjuha shqipe dhe letërsia do të zhvillohen në 8 qershor, matematika në 13 qershor, gjuha huaj në 4 qershor dhe dy provimet me zgjedhje në 20 qershor. Pra ky do të jetë viti i fundit kur matura shtetërore zhvillohet me 5 provime. Përqendrojmë këto momente tek parashikimi i mod ku grafika na jep për modin në ditët në vim. Gjirokaster.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ këtu në televizionin Kanal 7 në shoqërinë e programit Vim Bashkë. Miropafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.